Mirë, pas këtë thënie kaq të bukur, do të ndalemi në horoskopin për ditën e sotme. Në linjë të drejtë për drejtë është Jorgo Pulla, i cili do të na thotë se ç'thon yjet për 12 shenjat. Jorgo, mirëmëngjes. Përshëndetje Antela. Përshëndetje. Do flasim për këtë ditën e sotme. Data 26 prill 2023. Si ditë e mërkurë, është ditë mjaft pozitive. Është një ditë që jep mundësi, rëndësi në punën tuaj, lidhje me takime që do të bëni, lidhje me ndryshimet të punës tuaj, është momenti juaj, pse jo, mund të stabilizoni atë. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bërë me ujorë dhe shiqetar duke të mbara, pa kujdes me peshore. Demi do fokusohet më tepër ditën e sotme në takime të rëndësishme, lidhje me punën e tyre, lidhje me ekonominë, sepse do të dinë të stabilizojnë dhe do të arrijnë qëllimin. Është një moment mjaft i mirë për sa përket punës dhe karrierës tuaj. Me kësë keni lindur për karrierë, ju gjenë, nuk ka vend për të shqetsuar këtu, dhe kjo periudhë është i periudhë që matet me forcën e mendjes, ju të krahut, dhe është momenti juaj që të zgjidhni gjërat që doni në punë. Në lidhje me anën shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me vigjeresht dhe me bricat duke të mbara, pak vëmendje me ujor. Binjakët kanë mundësi në lidhje me udhëtimet, dokumenta. Një takimi i momentit mund tjetë fati juaj së ardhmes në fushën e dashurisë. Dhe koha ka treguar që gjithmonë juve jeni me fat, sepse në një kohë që diçka që mund të duket në pamjet parë nuk ka mbush mendjen, por ajo mund të jetë e jetës. Çështjet shpirtërore apo vazhdimësia duken të mbara në anën ekonomike financiare, pa kujdes nga shpenzimet. Gaforia ka mundësi për ditën e sotme, nëse ka të bëjë me kreditime, nëse ka të bëjë me punën aktuale që ka, apo do të ndryshoj pak atë, është një mundësi shumë mirë tani që mund ta bëj. Mund ta bëj vetë me mundësitë të veta, me komunikimin, lidhje me disa ndryshime që ka tani, ndryshime, nuk janë ndryshime të vogla këto, janë ndryshime të mira për punën dhe karrierën. Kurse gjërat që ndikojnë tani, është një moment mjaft i mirë dhe tepër pozitiv. Është tepër pozitiv për arsyet e punës, për arsyet e gjërave të mëdha që ka të bëjnë në lidhje me çështjet ekonomike financiare, në lidhje me disa ndryshime që ka tani në këtë periudhë, është periudha më e mirë e mundshme, dita e sotme mund ta stabilizoni ekonominë. Çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me ujor dhe akrep duken të mbara, pak vëmendje me shigjetar. Luanët duket se ditën e sotme e kanë shenjë zjarrit gjithmonë ndikohet për punën edhe për marrë vendime të rëndësishme, por me gjithë tani ka një moment mjaft mirë në lidhje me disa çështje vendimtare që mund të marrë një takim që mund të bëhet sot, është takim që lidhet me punën, lidhet me ekonominë, por gjithashtu mund të keni edhe disa ndryshime pozitive në fushën e karrierës tuaj. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me shiqetar dhe me dash duket të keni pa kujdes, kurse me peshk është vetjeta. Virgjëreshat do fokusohen shumë në çështjet që lidhen me punën e tyre, por do kenë kujdes sepse ka një hile në mes kjo ditë sotme, edhe pse ditë e mërkurë, por mund të keni gjëra të tjera që mund të realizoni juve, por duket se tani ka ardhur momenti dhe koha stabilizoni ekonominë, stabilizoni gjërat në vazhdimsi për punën tuaj aktuale dhe çështjet e reja që do të keni tani e tutje në punë. Lidhje me karrierën është ndikimi nga më i miri mund që më qenë ndonjëherë, kurse në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhet me dem dhe akrep, bëni pa kujdes. Peshoret, fokusin më të madh do ta keni tek familja dhe tek lidhjet e reja. Por ju që nuk keni një lidhje dhe doni të krijoni diçka të tillë, atëherë koha është sot. Sot para dite. Një moment është i mirë, nëse keni një njohje të thjeshtë mund të kthehet një lidhje serioze ose mund të bëni një takim papritur, është momenti juaj dhe mund të stabilizoni atë ku ju dëshironi. Vetëm pa kujdes do të bëni me dem të 10 ditëve të dytë. Akrepi ka mundësi dhe marrë vendime të rëndësishme. Është shumë e rëndësishme kjo periudhë. Dhe kjo periudhë bën që çdo gjë ta bëni mbar, çdo gjë të arrini qëllimin tuaj, sepse kjo periudhë është periudhë mundësie, është periudhë se ju e keni karakterin shumë të rëndë fuqishëm. Dhe kjo ju bën të ndiheni mirë me punën tuaj dhe rolin drejtues. Keni një moment tani që çdo gjë mund të shkojë mbar. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dash dhe akrep duken të mbara, pak vëmendje me binjak të 10 ditëve të dytë. Shqiptarët do fokusohen më tepër sot tek ekonomia. Në çështjet ekonomike, vërtet kanë shumë shpenzime, por shpenzime të kënaqshme sepse ndjehen mirë ku
kur mbyllin disa vrima të hapura shumë kohë përpara. Është momenti juaj që tani të shikoni përpara, të ecni përpara me vendimet që do të merrni, me kohën e duhur, momentin e duhur që ve keni dhe çdo gjë që do të shkojë mbar, çdo gjë do arrihet fal suksesit tuaj të garantuar të punës dhe të karrierës tuaj. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me binjak dhe peshk, duke të mbara, një vëmendje do të bëni me akrep të 10 diçit të dytë. Bërçapët kanë mundësi sot për një bisedë që do bëhet për rritje në rrogën e tyre 5%, 3%, 7%, pa kërësi ka, rësi ka ngritja rrogës. Është e mundet të bëhet, është e mundet të realizohet. Çështjet që kanë bëjnë, sepse është momenti dhe koha shumë e përshtatshme tani, ku në vendimet e rëndësishme me punën, me periudhën që keni dhe momentin që keni, është mundësi shumë e mirë në zhvillimet e reja. Dhe momentet të tjera që do të keni tani tutje janë drejt stabilizimit, çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me virgjëresh dhe me dem, duke të mbara pak vëmendje me binjak. Ujorët nuk janë pesimist, por janë artista në punë, din shumë mirë me artin, është momenti më i mirë i mundshëm në zgjidhje dhe të konflikteve të vjetra, e kanë mundësi. Çështje shpirtërore dhe puna shkojnë bashkë tek juve, por për punën në fakt anashkalon shpenzime nëse keni mundësi, kurse në çështje shpirtërore lidhje që kanë bërë me peshore dhe binjak duke të mbara, pak vëmendje do të bëni me gafore. Peshqit kanë mjaft momente pozitive, momente pozitive sepse në lidhje me punën e tyre janë shumë të ndërlikuar për dikush që i tha që do ndryshojnë punë. Mirë, po punës ka ndryshuar. Rritje rrogës, nuk keni marrë. Jeni në një dilemë që ta lini fare atë punë. Unë ju them jo, mos e lini, se peshqit në moment arrin majat në fakt në punën e tyre. Por edhe pse mund të keni pasur probleme ndryshme ku nuk mund si ajo që prisni ju, por kjo është çështë karakteri. Për mua do thosha prisni pak, se koha ka treguar që jeni më shumë fat në këtë aspekt. Ishin këto dy mëshenjat për së përket ditës së sotme, e mërkur data 26 prill 2023. Entela.